Kjo është ndërminarët më të vjetra të xhamive në Ballkan, në të cilën për më shumë se 100 vjet nuk është i rrezoni. Në ditët e sotme ajo është në gjendje të mjerueshme, edhe pse mbrohet nga ligji si monument i trashëgimisë kulturore, asgjë deri më sot nuk është bërë për restaurimin e saj. Xhamia shekullore Koxha Mehmet Bey gjendet në fshatin Tabanoc, vetëm pak metra nga pikalimi kufitar me Serbinë. Edhe pse është për skaj autostradës, aktualisht nuk ka rrugë që të shpije në oborin e saj. Bujqit e zonës kanë levruar tokën deri në themelet e xhamis, duke rezikuar që ndryshmërin dhe reliktet e vjetra. Që nga viti 2008, ajo është edhe në mbrojtje të ligjit si monument i trashëgimisë kulturore. Si pas të dhënave të Muzeut Arkeologjik të Maqedonisë, kjo është njëra nga 38 objektet fetare të mbrojtura me ligj në të gjithë vendin. Andaj nga Qendra Nacionale për Konservim, është duke u përgatitur projekti për restaurimin e saj. Xhamia është nën administrim të Bashkësisë Islame, përkatësisht Miftenia e Kumanovës. Miftyu Abedin Imeri thotë se duhet të rikthehet në pronësi parcela që i takon xhamisë. Për fat keq, për momentin nuk janë ato 500 metër katror, sepse është uzurpuar gjithaont nga njerëzit e pandërgjeshëm të atij rajonit, që tash ka metën xhamia me një sipërfaqe të vogël, që me çdo kusht mja kthehen rrugën të cilën e ka pasur. Nuk mundet të figurohen dhe të jetë një xhami, ndërtohet një xhami në një vend dhe rrugë mos të ketë, e rrugën e ka pasur, por edhe rruga saj është uzurpuar. Drejtuesi i kësaj miftenie shpreson se aty do të ndërtohet një kompleks turistik, ashtu siç ka qenë për tregtarët e asaj kohe, siç figuron edhe në hartat gjeodezike të katastrës së Maqedonisë. Këtë fakt e dëshmon edhe Mehmet Selmani, drejtori i Qendrës Nacionale për Konservim, se në parcelën prej 589 metrave katror ka pasur hane, tyrbe, nallban dhe mullirin për skajlumit që kalon pas xhamisë. Por ai ngresh shqetësimin për vet objektin prej 87 metrave katror që është në prag të shkatrimit. Puna jonë është për të marrë për me aspektin restaurimit, konservimit, mbase edhe ndaj pjesë të rekonstruohet. Sepse xhamia është gjatë kohë është lënë në mshirën e kohës dhe do një trajtim shumë special dhe shumë të veçantë, sepse nuk guxojmë aty të prishet diçka dhe të përpunohet për ndryshe, po ashtu siç është në një pjesë të konservohet dhe në një pjesë të restaurohet që më pak kemi rikonstruim. Drejtori Selmani ka iniciuar draft projektin në të cilin kërkohet edhe gjurmimi arkeologjik për të vërtetuar lashtësinë e xhamisë. Si pas BFI-s, ajo daton që nga vitin 1380, kurse nga historianët thuhet se objekti arkitekturës islame i takon tipit të xhamive me kupol të sultanëve të shekullit 16.